Një atentat me eksploziv I mori jetën një të riu pas ditën e së shtunës. Në automjetin me të cilin po vdoton të 27 vjeçari, Aleksandër Sadikaj, të cilit ju vendosë dhe shpërtheu një sasi prej 150 gram tritol, u gjetë edhe një armë zjarri. Arma është e llojit pistolet dhe dyshohet se viktima e mbante në makinë për vetëmbrojtje për shkak të ngjarjeve që kishte përjetuar në të kaluarën. Një ngjarje rënd tronditi dy ditë më parë kryeqytetin, ku makina 27 vjeçarit nga Berati Aleksandër Sadikaj u hodh në erë me tritol në Sauk. Shpërthimi I fuqishëm tronditi zonën, ndërsa 27 vjeçari humbi gjymtyrët e përpasoi edhe jetën nga plagët e rënda që ju shkaktuan. Pamjet nga vendngjarja ishin tronditëse ku menjëherë pas shpërthimit I riu u nxor nga makina pa gjymtyr, ndërsa pak më vonë humbi jetën në spital. Makina e cila nuk ishte në pronësi të riut u shkatërrua totalisht, pasi sasia tritolit e përdorur nga autorët ishte jo e vogël. Bëhet fjalë për një atentat tipik mafioz që I mori jetën 27 vjeçarit të Sadikaj dhe që mendohet të jetë kryer nga vrasës me pagesë. Atentati dyshohet se është I porositur dhe lidhet me të shkuarën e errët të viktimës. Për vrasjen e të riut u përdor një sasi e madhe tritoli, e telekomanduar nga një distancë afërt me vendin e ngjarjes, së cka ngre dyshime për vrasës me pagesë dhe të mirë trajnuar për ngjarje të tilla kriminale. Shpërthimi në vendngjarje ka qenë I fuqishëm, ku të lënduar lehtë kanë mbetur edhe një grua me fëmijën e saj. Ajo ka qenë duke lëvizur me mjetin e saj në zonë, kur ka ndodhur shpërthimi dhe nga frenimi I fort është lënduar me fëmijën, por fatmirësisht të dy janë jashtë rrezikut për jetën. Ndonëse vetëm 27 vjeç, Aleksandër Sadikaj ishte emër I njohur për drejtsinë shqiptare, I skeduar disa herë për ngjarje kriminale në vend, si në fushën e krimeve ndaj njeriut, ashtu edhe në atë të narkotikëve. I lindur në Berat dhe së fundi banues në Tiranë, Aleksandër Sadikaj ishte një person me precedent të theksuar kriminal.